Mosha 6-10 konsiderohet kur din shkrim lexim, kur din të njohin atë se çfarë doin, është kohë e një moshës kur janë më të pamvarur edhe prej prindërve për të shprehur, për të shkruar, për të dhënë mendim, dhe po besoj që kjo ka qenë edhe një prej kriterëve, sepse këtë pa ndihmën e prindit mund ta plotësojnë fëmijët vet. Po, pikërisht mosha 6 kur fillojnë edhe me shkujt, po janë edhe pak më të vetëdijshëm edhe më të aftë për me reflektuar mbi emocionet e tyre, edhe është një moshë delikate. Po edhe fillojnë me i përjetu emocionet ma intensivisht edhe fillojnë me undiku prej ambientit të tërë të jashtëm, kështu që edhe psikologët na kanë rekomandu që këtë ditar është i përshtatshëm për këto mosha. Në mënyrë që ta qartësojmë sa më shumë të shikuesit, do të ndalim te disa kapituj, për shembull kalendari i emocioneve, çfarë kupton kjo Avenida? Po, për shembull, fillimisht ditari ka faqe që plotësohen për 90 ditë, për 3 muaj, edhe kjo faqe tregon gjatë muajit të parë, fëmijët kanë menxhëros se cilën dhe cilë emocion kanë bizotru gjatë ditës së tërë. Kjo i ndihmon shumë prindërve që me pa dhe me vrejt që fëmija cilë emocion është të mbizotru gjatë ditës, edhe nësë është një emocion ju shumë i mirë, ju jepë edhe mundësin që me intervenu edhe me bisedu me fëmin, se qka po e bon që me përjetu një emocion të caktume, ose munden me vrejt ditët kur ata kanë qenë të e përjetu një emocion tjetër, ditët kur ka qenë dështë një emocion ma i mirë, dhe aty në ju jepë një mundësi që me i kuptu ma shumë fëmijët e tëra. Po, e shohem që në disa kapituj e kemi edhe atë duartërkitjen, da theme që fëmijët e dashurojnë ku ne i vlerësojmë, e shpesh edhe i mbi vlerësojmë për veprat ose aktet që bëjnë, edhe brenda librit kemi një gest të tillë që i bën me undim mirë. Pikërisht, për shkak që për me i marrë benefitet e ditarit, duhemi me pas një konsistencë, me u plotësu çdo ditë, edhe sigurisht është pak e vështirë, ndoshta që me siguru një konsistencë të tillë për fëmijëve, kështu që në psikologji një që nëse kombinojmë një emocion pozitiv me një veprim, për shembull kemi bë aspektin e shpërblimeve, kur pas çdo 7 ditë fëmijët e kanë një shpërblim, pak a shumë kjo i motivon që me plotësu çdo ditë ditaren, edhe kur ndihen mirë rreth shpërblimit, ajo lidhet edhe ndihen mirë edhe me plotësimin e ditarit.